Hej Fancy Babies, mirë se erdhët në kanalin tim. Në videon e sotme do të bëjmë një video ku unë do të përgjigjem pyetjeve të cilat më keni bërë ju. Por dua që në këtë video mos të bëj thjesht make-upin e do të bëjmë pyetje, por do kam bërë edhe snacks, edhe përveç se do të bëj make-upin, edhe do të përgjigjem pyetjeve që keni bërë ju. Kam marrë disa nga snack të mirë të preferuara dhe tani do të ham edhe do të pim së bashku. Dhe shpresoj që t'ju pëlqej kjo dritë natyrale, se kam vendosur që të filmoj me këtë dritë natyrale. Dhe shpresoj që duket shumë mirë, mua më pëlqen. Shpresoj që t'ju pëlqej edhe juve dhe nisim me pyetjet dhe si fillim do të hapim snack. Kjo është fatura. Kam bjerë këtë. Kam bjerë pak. Kam bjerë patos, kam bjerë patos, kam bjerë të preferuar dhe mija. Dhe kam bjerë dhe një bëdysh, bëdysh, bëdysh që nga. E tani do të hapim të gjitha këto. Edhe do fillojmë videon. Të në super të mira. Edhe t'i edhim edhe në gjurinat. Edhe këtu, kam edhe këto. Tani do t'kapim edhe këto. Edhe nërko që bëm ju pyetjet, normalisht që përveç me i kapit dua që edhe t'ha diqka dhe t'a shëqëroj me snack. Edhe hodha edhe këto. Nësa këto, dhe arruaj një pik. Edhe do t'hap edhe eminencët. Kjo është rruma eminencëve. Ja hapa edhe eminencët dhe tani do t'hap edhe këto pijen. Ja parë është cilë është make-up ju t'i preferuar dhe qëfar me ndonë se të shkonë më shumë të këvekja. Unë mendoj që make-upin i preferuar është ai make-up i cili është i natural, është make-up i lehtë, pra make-upi që mua më pëlqen më shumë të bëj. Dhe tek pjesa e buzëve nuk kam përdorur asnjëherë lip gloss, por ka kohë që po më pëlqen të përdor edhe lip gloss. Dhe mendoj që ky është make-upi i preferuar. Kjo është pyetja e parë, domethënë që më është të bërë. Një pyetje tjetër e cila ka ardhur është cilat janë produktet që përdor për fytyrën tënde. Dhe nuk e ka cilësuar a është produkt make-upi apo është produkt skincare-i, prandaj unë do ta vendos tek produktet e make-upit. Për pjesën e fytyrës, unë përdor fondantinin e Catrice, të cilën do ta vendos edhe tani dhe do të bëj edhe make-upin së bashku me ju. Kjo është fondantina e cila unë përdor, nuk e vendos në përditshmëri, pasi në përditshmëri nuk është se vendos shumë produkte make-upi, do më thonë fondatine dhe produkte të rënda. Prandaj, kjo janë produkte të make-upit. Për pjesën e korektorit, përdor korektorin e Essence. Kam përdor edhe korektorin nga Maybelline, edhe ai më pëlqen. Gjithashtu, ndërsa për pjesën e bazës së fytyrës, pra unë po flas vetëm për pjesën e bazës së fytyrës, për pjesën e bronzerit, përdor bronzerin nga Debra Milano, është një tip palete. Contour stick, përdor këtë të Rival dhe mi, nuk më ka pëlqyer pjesa e korrektorit dhe nuk e kam përdorur, dhe ndërsa pjesa e konturit më pëlqen shumë dhe për këto e përdor. Nuk e di se çfarë make-up do të bëj sot, prandaj ju ftoj të më ndiqni edhe të shikoni edhe përgjigjet e pyetjeve që më kanë bërë, sepse janë disa pyetje paksa funny. Dhe dua të tregoj edhe pyetjen tjetër të cilën më ka ardhur në Instagramin tim. Shumë fali që më ka ardhur është kur do martohesh? E di kur do martohem? Kur të fejohem. E cila më ka ardhur është, më ka pëlqyer shumë video që ke bërë me Donin dhe Gerin dhe ura që të bësh bashkëpunime sërish me to. Dhe dua t'i falenderoj shumë për pyetjen dhe dua t'i them që normalisht në momentin që një youtuber ka shumë dëshirë të bashkëpunojë me mua, normalisht edhe un kam
kam dëshirë të bashkëpunoj me atë youtuber. Dhe nuk e dihet, mbase do të bëj edhe bashkëpunim me Edonën dhe Gerin, nuk është se i dihet. Prandaj mos harroni që të bëni subscribe, të bëni like dhe të komentoni pse jo. Në qëfë se kërë dëshirë të shikoni rutinën e bazës time të make-upit dhe gabimeve që duhet apo të duhet bërë, kam postuar një video në Instagram ku të regon se ta bëjmë fëtyrën të duket më lift up, pra më të ngritur dhe mos ta bëjmë pjesën pra kjo këtu, unë shofë shumë qelën në këtë mënyrë, por kjo duhet sfumuar shumë njërë dhe të duket shumë bukur. Më ka ardhur gjithashtu një pyetje për pjesën e flokëve. Unë nuk është se, do më thënë, unë lexoj normalisht për të ditë sa më shumë informacion, por pjesën e flokëve, do më thënë, nuk është se kam ato super informacionet ashtu se si që kam për shumë për pjesën e make-upit. Dhe për pjesën e flokëve, pyetja ka ardhur që që përdor që flokët të jenë të buta, të jenë të duken mirë, për flokë, për të regeneruar flokët, dhe do të ashtu për flokët për Xbox, unë do të lançoj dy klipe të vogla që kam qënë të Krosmani sot. Tek ato dy klipe të cilat pat, unë të regova se cilat janë produktet që unë mendoj që janë të duhurat për përdorimin e flokëve. Më pëlqejnë shumë produktet që janë të Rossmani. Gjenë shumë dhe shmëri gjëresh dhe nuk është janë shumë të shtrejta. Gjenë edhe produktet të mira dhe janë produktet gjermane. Tani që vendosëm pjesën e bazës e fëtyrës, unë zakonisht bëj pjesën e syve, por tani e ndryshova pasi duhet të regoj edhe se si e bëjmë bazën e fëtyrës. Do t'ju tregoj edhe pyetjen tjetër e cila më ka ardhur. Ka ardhur pyetja se çfarë të pëlqen të bësh tjetër përveç make-upit, dhe përveç make-upit më pëlqen shumë të bëj edhe video challenge, video Q&A ku i përgjigjem pyetjeve, edhe pse ka shumë kohë që se kam bërë këtë video, mund të ketë rreth 4-5 muaj që se kam bërë këtë tip videot. Dhe më pëlqen këto, por më shumë më pëlqen videot e sfidave. Ato janë video shumë të bukura dhe më pëlqen tepër. Dhe pjesën e bazës së fytyrës e kam realizuar, dhe do të vendos edhe pak bronzer dhe pak blush. Për bronzer dhe blush, unë përdor këtë paletën të Debra Milano, e cilën më pëlqen shumë. Dhe këtu ka bronzerin dhe blushin, prandaj nuk është se kam bler ndonjë tjetër, pasi në momentin që të kem një studio ose diçka të time, që kam shumë dëshirë ta kem normalisht, do t'i kem këto të dyja. Doa që tregoj edhe të pyetjen tjetër, ndërkohë që unë bëj make-upin edhe tregoj edhe produktet që do ta përdor për bronzer. Mendoj që pyetja tjetër është shumë e bukur, sepse normalisht unë i kam lexuar pyetjet dhe i kam parë. Pyetja tjetër më pëlqen shumë, është pyetja më e bukur mund të them, sepse thotë se si lindi pasionit për make-upin. Pasionit për make-upin lindi në momentin make-up më kam bërë dëmë thënë shumë më përpara, më ka pëlqyer shumë të bëj këto eyeliner të penelat e të pratë, më ka pëlqyer gjithmonë. Për asë njëherë më ka menduar që të da fillesh i fush, por e kam lidhur më shumë make-upin në pjesën e videot, pasi unë kam shumë pasion të bëj videot. Edhe mendoa që kur të hap YouTube-in, do të hap YouTube-in në momentin që të kem një pasion tjetër dhe një diçka që kam shumë dëshirë ta bëj dhe të merrem gjithmonë me ta. Edhe për gjëra të ndryshme të cilat çdo ditë duhet mësuar diçka e re, sepse fusha e make-upit është shumë e madhe dhe është një ka teknika të pafundme për të bërë make-upin, edhe ka lloj-llojshmëri të ndryshme make-upit. Dhe mund të them që tani vërtet e kam gjetur atë gjë që unë kam shumë dëshirë të bëj në vazhdim, të merrem me pjesën e videove dhe të merrem me make-up. Një dëshirë tjetër e imja është që unë të përfundoj edhe shkollën, pra të diplomohem për pjesën e make-upit. Kjo është një dëshirë shumë e madhe e imja.
Dhe normalisht ta praktikoj edhe të kem një diçka të timen, një studio për make-up, përveç pjesës e vitit. Kjo ishte në lidhje me pjesën e si lindi kjo dëshira, sepse unë kam kryer shkollën për të gjithë që se dini, për muzikë, për flaut, edhe në flauti është një instrument që unë vazhdo ta kem në shtëpi, dita e luaj, më pëlqen, gjithashtu më pëlqen muzika shumë, sepse kam kënduar dhe këndoj, por nuk është se e praktikoj, sepse nuk e di, nuk është ajo çfarë unë dua më shumë se këto që po bëj tani, pra ndaj po bëj këtë dhe jo atë tjetrën, logikisht. Prandaj, nuk është se kam praktikuar, po thëm, këtë pjesën e videove dhe make-upit, që në ku kam qenë për shembull e vogël, por ka filluar në moshën e adoleshencës, ku filluar të bëj make-up dhe filloj të më pëlqej. Shifja shumë video të, edhe thoja që edhe unë kam dëshirë të jem kështu, por dua, kam dashur gjithmonë të tregoj diçka time, diçka ndryshe, dhe mos të tregoj për shembull, nuk e di, një make-up tutorial ku të gjitha teknikat janë të gabuara, kam bërë një video të tillë edhe kam qeshur me reagimin e videos time të parë, sepse kanë qenë shumë teknika të gabuara, të cilat i kam bërë atëherë më përpara dhe tani normalisht është më ndryshe, kam mësuar më shumë sepse kanë kaluar, mund të them që nga hapja kanalit kanë kaluar rreth 2 vite. Dhe kështu ka lindur e gjitha, në çfarë keni dëshirë të dini pyetjet e tjera, normalisht do bëj më shumë Q&A, por duhet të shkoj të bëni te Instagrami im këto. Edhe tani të hadhe një eminem se kjo pyetja ishte shumë e gjatë. Kjo është fondatina e preferuar. Ta rrugë dhe pa kamerën. Fondatina e preferuar për të gjithë ju që tashmë e dini, ose nuk e dini, për këtë pyetje që është më bërë. Fondatina e preferuar në momentin është fondatina e Katris. Është kjo fondatina këtu. Më pëlqen shumë si fondatin, qëndron, është tani edhe drita naturale që kishim, sa po u vërsua. Tani jemi ok. Tani do të marr paletën e Selen Cosmetic edhe do të aplikoj, do të bëj make-upin, do të bëj një tip look-u i cili është smokey eye me një pink look dhe do ta vendos si fillim, siç e shihni, unë filloj me ngjyrën më të fort dhe më pas vazhdoj aplikimin me ngjyrat e tjera. Pra thjesht e vendos ngjyrën dhe më pas filloj ta sfumoj. Do e sfumoj me ju përgjatë dhe më pas kur ta kem sfumuar këtë pjesë do vazhdoj të tregoj edhe pyetjen tjetër të cilën më keni bërë ju. Paletat që më ka ardhur është paletat e cila ja vlen më shumë dhe dua të cilësoj këtë paletën këtu. Kjo është paleta që përdor në përditshmëri dhe për smokey eye dhe më pëlqen shumë si paletë. Është kjo paleta e Revolution. Dhe një tjetër paletë e cila më pëlqen shumë është paleta nga Selen Cosmetic Shefa. Dhe paleta e cila kam këtu është edhe kjo paleta këtu, është paleta Musgu. Këto janë paletat të cilat më pëlqejnë më shumë, ndërsa paletat që nuk ja vlejnë farë, nuk më pëlqejnë paletat e firmës Rival de Young ose Rival Me, që janë të kësaj firmës këtu. Këto janë paletat të cilat nuk më pëlqejnë dhe paletat e Hudës, të cilat janë fake dhe shite në përdyqane të ndryshme, ato janë paletat që unë mendoj që nuk ja vlejnë. Pyetja tjetër është në qoftë se do zgjidhje mes dy produkteve të make-upit dhe do t'i përshtoj të gjitha produktet e tjera. Në qoftë se do zgjidhja mes dy produkteve të make-upit, mendoj se do të ishte pjesa e vetullave dhe pjesa e korrektorit, pra pjesës poshtë syve. Pyetja tjetër është se cili është produkti të cilën nuk mund të qëndrosh, pra ke bërë me fondatina. Është fondatina ime preferuar nga Katris. Kam vazhduar pjesën e syrit deri këtu, në mes kam vendosur xhixa, kam përdorur disa paleta.
dy nga paletat që kam përdorur janë edhe të Celine Cosmetic. Dhe tani do të tregoj edhe pyetjen tjetër, çfarë më sugjeron krem për lëkur të thatë? Dhe dua t'ju tregoj këtë kremin këtu, i cili është për lëkur të thatë. Ky është kremi i cili përdor motra ime. Unë e kam lëkurën të ndryshme, prandaj kremi që përdor unë, hidratues, është ndryshe. Nësa ky është krem handmade nga faqja M&D dhe është krem hidratues të ushqyes për lëku, pra për ta mbajtur lëkurën e butë, të freskët, të hidratuar dhe mos të kemi edhe mos ta ketë tendencën për të bërë fytyra akneike. Dhe ka një aromë shumë të mirë, është një produkt handmade dhe në pjesën e pasme të paketimit ka të shkruar të gjithë ingredientët, gjithashtu ka të shkruar të që është cruelty free, pra nuk është produkt i testuar të kafshët, edhe gjithashtu është i shkruajtur se si të përdoj, pa duhet të vendos një sasi produkti në lëkur të pastër, pa normalisht në momentin që ju të vendos një kremin hidratues, lëkurë liuar duhet të jetë shumë e pastër, duhet të jetë e pastuar me një ujë micelar, të cilin ujë micelar mund të merë të Grossman, ujë micelar të Garnier, ujë micelar mund të merë gjithashtu edhe të Honey Bee, mund të merë një edhe të faqet të cilin unë po përmënd. Kjo është ajo që fa bërë tek pjesa e syve. Edhe tani do të bëj pjesën e buzëve dhe duhet të tregoj edhe disa produkte. Do të vendos naturale, sepse shkon edhe me ngjyrën e pjesës syve. Gjithashtu më pëlqen shumë edhe nga farmasi ky buzëkuqi këtu. Në qo se dojë të blini buskuq që janë të mirë, rezistent, që qëndrojnë, edhe lëshojnë edhe duken bukur edhe kanë gjëra të bukra, mi së gjëri Celine Cosmetic dhe produktet e farmasi. Gjithashtu më pëlqen edhe ky lapsi për përditshmëri nga gabrimi. Pi dhe të bëni e follow të Instagrami, sepse ajo do të postoj këshirat të ndryshme, es, pyetje, edhe të postoj këtë të zilni, prandaj mos harroni që të më bëni follow edhe aty. Unë akoma nuk e kam bërë giveaway e 1000 subscribers, po dua ta mendoj se çfarë giveaway do të jetë, sepse kam dëshirë të bëj diçka shumë të bukur, sepse 1000 subscribers është një arritje, domethënë se kam kohë që merrem me pjesën e YouTube-it dhe me pjesën e make-up-it gjithashtu. Dhe dua t'i them edhe pyetjen e fundit, e cila është, në çfarë do të krijoj një paletë, cilat janë katër gjërat kryesore që do të vendosje. Dhe ngjyrën kryesore janë ka, do të vendosja një highlighter me ngjyrën jo gold, por në të bardhë. Do të vendosja dy ngjyra kafe, një pak më të rëndë dhe një pak më të lehtë. Do të vendosja edhe një ngjyrë tek o burqizja ose lejla. Pra këto pop color, kjo do të ishte një paletë me katër ngjyra për mua, që të bëja edhe një make-up natural, por të bëja edhe diçka me një ngjyrë. Dhe kjo është make-upi. Doa t'ju falenderoj shumë për të gjitha pyetjet të cilat ju bëtë sot në Instagramin ti. Dhe në qovë se keni dëshirë të dini më shumë, mund të shkuar një pyetje edhe të kë YouTube në komente. Në vitën tjetër unë do të bëj një bashkëpunim, prandaj dua që të shëndroni në kanal, të bëni subscribe, të ndisni zilen për të parë edhe bashkëpunimin. Falenderit edhe njëherë. Dua t'ju afroj edhe make-upin, t'ju t'rregoj më afër dhe shihemi në videon e radhës.